aktualisht, terminali tragjeteve në këtë pjesë të maketit ku ndodhet? Atëre, në idealisht kjo ka qenë propozimi fillestar, ëh, pra, domethënë kjo është idealisht se si do të shkojë projekti. Terminali tragjeteve është parashikuar që të ketë një zhvendosje dhe të përshtatet bashkë me kroçerat për të pasur edhe një akses më të lehtë në qytet, jo siç është aktualisht. Është parashikuar që të ketë një aktualisht është kthej, absolutisht. Ne në fazë të parë nuk do ta prekim terminalin e tragjeteve, do të qëndrojmë aty ku është. Ka një propozim teknik të investitorit privat për të bërë këtë zhvendosje. Do ta gjykojmë. Në kontrat ka një dispozit që nuk mund të merren vendime për sa i përket tragjeteve pa vendimarrjen shtetërore dhe pa konsultimin e gjithë operatorëve portuar. Dhe kjo besoj është një diçka shumë e mirë që kemi arritur në negociat. Dhe është e sigurt që terminali i tragjeteve do të mbetet këtu në Durrës, në qytet, jo në Porto Romano. Por një fazë të parë, padyshim, un kam bindjen personale që do jetë edhe më gjatë se faza e parë. Kjo ka të bëjë edhe me vlerësimin e vjushmërisë ekonomike të gjithë zhvillimit, ka të bëjë me konsiderata që lidhen përtej thjesht të ardhurave apo përtej thjesht përfitimit, ka të bëjë me një të mirë publike. Dhe ne do të tregojmë patjetër shumë kujdesshëm për këtë pjesë. Në një nga digjesat e ministrit Balluku, kuptova që ka përfunduar dhe faza e parë e projektit të holandezëve për Porto Romanon. Sa kushton ky projekt? Atëre, kemi një vit tashmë që punojmë me studion holandeze Royal Haskoning, të cilët janë përgjigjës vërtet shumë të specializuar në ndërtimin e porteve këtyre për masave. Jemi duke përfunduar fazën e detajimit inxhinierik që na jep mundësinë që në fillim të vitit që vjen ne të dalim me një tender ndërkombëtar për ndërtimin të fazës parë. Dhe punimet parashikohen të zgjasin 3 vite dhe të fillojnë në fund të 6-muajorit parë të vitit që vjen. Faza e parë parashikon zhvendosjen e terminalit të kontenerëve, pra përpunimi i kontenerëve që në fakt aty është thelbi i aktivitetit ekonomik të portit të Durrësit. Kostot janë duke u përcaktuar dhe finalizuar, mund t'ju jap një vlerë paraprake që fillon nga 320 milion euro deri në 440 për fazën 1.2 që na çon deri ke faza e dytë. Dhe faza e dytë e Porto Romanos çfarë parashikon? Faza e dytë e Porto Romanos parashikon zgjerim të terminaleve, zgjerim të kapaciteteve, zgjerim të hapësirave. Duhet të kuptojmë që sot e kësaj dite ne përpunojmë 30% të ngarkesave që përpunohen në portin e Durrësit vinë nga Kosova. Ne kemi synimin që deri në 2025 10% të këtyre ngarkesave të jenë dhe nga Maqedonia e Veriut, pra është një port që po merr një vëmendje rajonale. Dhe Porto Romano pikërisht është një prej arsyeve kryesore pse transferojmë aktivitetin tregtar dhe mbajmë një port turistik, pasagjerësh, kroçerash këtu dhe një port tregtar atje, pra dy portet të Durrësit në një ombrell dhe porti tregtar më në fund të bëhet një port rajonal dhe jo thjesht një port ngarkim shkarkimi ku sa shkarkohet malli është rruga e qytetit, po të kemi një port që ofron kapacitete logjistike, magazinimi, përpunimi madje. Në mënyrë që të jemi tërheqës edhe për veprimtari që importojnë mallrat, krijojnë vlerën e shtuar në ambient portual dhe eksportojnë po ashtu në rrugë detare. Dhe sa vite zgjat faza e dytë? Ka një studim? Faza e dytë parashikohet që të shkojë, pra faza e parë mbulon aktivitetin ton të synuar sipas projeksioneve deri në zgjedhjet e ardhshme. Jo, faza e parë ju i referohet në ndërtimit. Un po them ajo që do ndërtohet në 3 vite mbulon kapacitetet e nevojshme të Shqipërisë dhe të rajonit për një 15 vjeçar, 20 vjeçar. Faza e dytë ka të bëjë me zgjerimin e aktivitetit sipas projeksioneve, do jetë një vendimarrje që do vinë në një kohë të dytë, pra ne nuk, faza e parë është tre fishimi kapaciteteve aktuale të portit të Durrësit. Okej. Okay. Tre fishimi kapaciteteve aktuale të portit të Durrësit. Pra ne sot bëjmë 5 milion ton, në fazën e parë Porto Romano do bëjmë 15 milion ton. Ne bëjmë 170.000 njësi kontenerike sot, do bëjmë tre fishin atje. Dhe pra, tre fishin ne nuk do rreth 15 vita. Patjetër, sepse ne nuk do hedhim para publike pa marrën pa pasur një qartësi të gjithë ecurisë logjistike të rajonit. Është një port i mirëfillt, është një port që e ruan strategjikisht Durrësin si pikë nevralgjike për tregtinë rajonale. Dhe kemi dhe komponentin e NATO-s me bazën detare pikërisht atje. Sapo do t'ju pyesja për komponentin e NATO-s? Mund të më shpjegoni pak më shumë çfarë është kjo? Do të thonë si përfshihet NATO këtu? Patjetër. Është në fakt një nevojë e vetë forcave tona të armatosur, që të kenë për forcën tonë detare kapacitete të mirëfillta, një bazë të mirëfillt, pa akomodim të mirëfillt të gjithë flotës tonë, e cila sot është pak e shpërndar, nuk ka kapacitetet e duara nga ana infrastrukturore.
Voi jap thjesht një shumë. Kur Shqipëria bëri stërvitjen Europe Defender 21, na u desh të pezullonim aktivitetin tregtar të portit të Durrësit për 1/3 e aktivitetit tregtar për 6 muaj. Pra këto ishin kapacitetet e infrastrukturës ushtarake dhjetare të Shqipërisë. Përderisa do të investojmë në infrastrukturë të re, pra gjithsesi do ketë një infrastrukturë të re, thellësi të re në Porto Romano, kanal të dedikuar me përmasa shumë më të thella se që jemi aktualisht, do shkojmë deri në 15 metra thellësi. Pra ka një infrastrukturë parsore që do jetë gati për të akomoduar dhe një infrastrukturë ushtarake. Dhe bëhet dhe me NATO-n e parë dhe kjo. Po. Dhe me NATO-n NATO ka disa mënyra. NATO mund të bashkëfinancojë, NATO mund edhe të rimbursojë. Këto janë dy mënyrat se si NATO vepron. Ajo që është rëndësishme të themi është që përtej takime me nivel drejtues dhe nivel politik ku kryeministri dhe sekretari i përgjithshëm ose kryeministria në Bruksel kanë bërë ato prezantimet paraprake, ne kemi pasur në shtator dhe një vizitë teknik të komandës detare të NATO-s nga Britania e Madhe që ka ardhur ta shikojë Porto Romanon dhe jemi duke detajuar pikërisht komponentët inxhinierik në mënyrë që të mos jetë thjesht një infrastrukturë e vlefshme për ne, por të jetë një infrastrukturë e vlefshme për aleancën. Kam edhe një pyetje të fundit, zoti Vengu. Opozita ka deklaruar se do ta çojë çështjen në gjykatën kushtetuese. Për të gjitha arsyet që thot ajo, e para sepse nuk ka patur garë dhe ka shkelur rregulla kushtetuese konkurrencën e lirë. A e pengon vajtën e gjykatën kushtetuese, pa dijen gjykatën kushtetuese këtë projekt? Nuk e di se si mund ta ankimohet një kontratë që nuk është nënshkruar ende. Domethënë duhet të shprehet. Duhet shprehet. Të shprehet sovrani. Po. Sovrani. Nuk e di se nuk kam të vlerësimin e duhur si jurist sepse nuk jam jurist. Un jam i bindur që këtu kemi të bëjmë me një investim ku shteti ka përfitimin maksimal, ku mbrohen interesat shtetërore, dhe kemi të bëjmë me një investim, nuk kemi me të bëjmë me cënimin të një parimi kushtetues, kemi të bëjmë me rolin e shtetit që zhvillon një pron dhe një të mirë në funksion të ridimensionimit të dy porteve në Durrës. Sot Vengu, unë falenderoj shumë që ishit në pacensur dhe na shpjeguat se çfarë do të ndodhë me portin e Durrësit dhe me portin e Porto Romanos së shpejti.